Territori i Kosovës për datën 4 mars 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht i qëndrueshëm me vranësira të pjesshme dhe intervale me diell. Paraditja do të jetë me alternime mes diellit dhe reve kalimtare, ndërsa pasditja vijon me mot të qetë. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 0 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 16 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi perëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë i ulët, rreth 3. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 6, ndërsa perëndimi rreth orës 17:35 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 4 deri në 15 gradë Celsius. Podujevë, 2 deri në 14 gradë Celsius. Skënderaj, 0 deri në 14 gradë Celsius. Pejë, 6 deri në 13 gradë Celsius. Prishtinë, 3 deri në 14 gradë Celsius. Gjakovë, 4 deri në 16 gradë Celsius. Malishevë, 4 deri në 14 gradë Celsius. Gjilan, 3 deri në 15 gradë Celsius. Ferizaj, 3 deri në 15 gradë Celsius. Kaçanik, 5 deri në 14 gradë Celsius. Suharekë, 4 deri në 15 gradë Celsius. Prizren, 4 deri në 15 gradë Celsius.